në garën më të madhe ndërkombëtare të parasportit, lojrat paralimpike 2024 në Paris. Vizita e presidentit Parsons është një kurajo për ne, që jemi së bashku me zëvendës presidentin e Komitetit Paralimpik të Kosovës, zotit Dauti Shuku, dhe kryetarin e Federatës së Paranotit, që janë nga komuniteti personave me aftësi të kufizuar, por që nuk i dallon asgjë nga ne, dhe të gjithë jemi të barabartë. Para se të kaloj fjalën tek presidenti Parsons, dua edhe një herë të falenderoj për bashkëpunimin e tij, hapësirën që i ka dhënë Kosovës, inspirimit dhe energjisë pozitive që ka sjell tek para atletët tanë, duke siguruar që ne do të vazhdojmë të punojmë fuqishëm për zhvillimin e lëvizjes paralimpike në vendin tonë. Dhe në fund, dua t'ju falenderoj juve mediave dhe gazetarët për mbështetjen dhe rolin tuaj, të fuqishëm për përqimin e informatave dhe promovimin e parasportit. Keni qëndruar gjithmonë me neve dhe tani do qëndroni edhe në lojrat paralimpike në Paris 2024. Faleminderit nga zemra për mbështetjen e juaj. Zoti Parsons, fjala për ju. Thank you very much. I will be speaking in English. I have learned a few words here in Albanian, but not enough to address you in your language. So, first of all, thank you very much for attending this press conference. President Nyonza, thank you very much for a very warm hospitality. It's been a very interesting visit, 3 days visiting, having meetings with different levels of government. So we had meetings with the Prime Minister, with the President, with the Speaker of the Parliament, with the Minister of Sport, some engagement with the media, getting to know better the community of Paralympic sport here in Kosovo. So we had meetings with the national federations, with the board of the Kosovo Paralympic Committee, with athletes, and the partners of the Kosovo Paralympic Committee. So I think I'm going back with a very good understanding of the challenges and the opportunities that the Paralympic movement has here in Kosovo. And this is absolutely fundamental to understand how we, from the International Paralympic Committee position, we can then better support the growth of the Paralympic movement here in Kosovo. It's been 6 months since the formal recognition by our General Assembly to the Kosovo Paralympic Committee, so it's a full member with all the rights, all the obligations of any other member, and we see it as a very cherished member of our family. So I'm here also to provide the support, let's say political, the encouragement, the institutional, but also again to understand how we can do a better job in helping to build capacity. So the National Paralympic Committee is a stronger organization, also from a technical point of view. So, for example, in the sport of swimming, how we can then support the growth of that sport here, and so on and so forth. So really productive. I'm really proud of what I have seen here. One thing that is important to mention, since we are in this press conference, is the Paralympic movement is not only a sport movement. It's really good to athletes to win gold, silver, and bronze, but the vision of the International Paralympic Committee is to use parasport to make for a more inclusive world. So the Paralympic Games, the Paralympic movement is a platform. It's a platform to change the mindset of the people, to change the reality of the world when it comes to diversity and inclusion of persons with disability. 15% of the world population has a disability. Here in Kosovo, if I'm not mistaken, it's around 10%. So 10% of your population is made up of persons with disability that deserve opportunities in every area of life. Sport is a way of showing to the world that if given opportunities, persons with disability can do whatever they want. It depends on hard work and talent in the field of sport, but in any other areas of society, they can excel, if given the opportunity. So to be treated as first-class citizens, not second-class citizens, or citizens like anyone else. The founder of the Paralympic movement, Sir Ludwig Gutmann, more than 70 years ago,
he used to say that his dream was that one day every disabled person on the planet will become a taxpayer. We know people don't like to pay taxes, but paying taxes means you're actively contributing to society, means you have a job, you are effective and active member of your society, of your community, of your neighborhood. It doesn't matter if you are a Paralympic athlete or if you're an employer, entrepreneur, if you're an employee in a company, if you work in a restaurant, in a bar, in a school, whatever. You are contributing to society. And this is what we want to achieve with the Paralympic movement. And we do it through sport, because the sport is probably the strongest tool that we have to do that. The Paralympic Games in Tokyo, they had an impact in more than 160 countries. We had 4.1 billion viewers around the world through 156 broadcasting agreements we had in place. Now for Paris we have more, we have 160. So it is a global event of global impact. And I'm very happy that Kosovo will be there with us for the very first time. For the very first time we'll see your flag at the opening ceremony on the 28th of August at the Champs-Élysées and marching on to the Place de la Concorde. Yeah, the most famous avenue in the world. We'll be embracing our athletes, our movement, and it will be an honor for us to see your flag there. Hopefully, who knows about the results, medals, results, but the more important is that your flag will be there. Your country will be there. We will make sure that people in this country, people with and without disabilities in this country, they will be able to see, to understand, to watch the competitions, so they will be proud of what your two representatives there. And it's very good that it's one male and one female, because I like this message of equality, gender equality as well. It's something we strive for at the International Paralympic Committee. We hope you all feel very proud of them. I am already very proud of them. So they are pioneers of the Paralympic movement. They will write their names in history books of the sport in this country, and I hope you are as proud of them as I am. To finish, I just want to call on you, media representatives, because many countries in the world, the Paralympic sport really changed when the media supported the growth of the Paralympic movement. First of all, recognizing para-athletes or Paralympic athletes as athletes, full stop. They train as hard as their Olympic counterparts. They, for many years, 6, 7 days a week, 6 hours a day, 8 hours a day. And more important, when they win a medal, the flag that is raised is the flag of Kosovo. It's the same flag that is raised by the Olympic counterparts. The national anthem is the same, because they do belong to this country. And I hope you can support and enjoy being part of the development and the growth of the Paralympic movement in this country. Thank you very much. Unë falenderoj presidentin e Komitetit Paralimpik Ndërkombëtar, zotin Parsons, që vetë prezenca e tij na ka nderuar këtu. Mbështetja, prezenca e tij është një mbështetje e jashtëzakonshme jo vetëm për Komitetin Paralimpik, por edhe për vendin ne si Kosovë. Besoj që mesazhet e tij kanë shumë të qarta. Natyrisht që kjo nuk isha arritë edhe pa mbështetjen edhe pa punën e madhe të kryetares së Komitetit Paralimpik të Kosovës, zonjës Emini. Për mos ju marr kohë juve media, po nisem prej pjesës së fundit, cilin e tha zoti Parsons, që roli i mediave është jashtëzakonisht i rëndësishëm, jo vetëm për informimin e publikut, informimin e qytetarëve, prezantimin e vendit ton, mirë po edhe targetimin e atyre atletëve cilët janë diku në një cep të Kosovës, cilët duan të jenë pjesë e Komitetit Paralimpik. Natyrisht se Komiteti Paralimpik i ka dyert e hapura për gjithë qytetarët, gjithë ata sportistë, cilët duan të bashkohen në cilës do federat ku aty ku ndjejnë veten. Për mos më marr kohë më shumë, tash jemi në pjesën e fundit. Fjala është e juve e gazetarëve, natyrisht se keni pyetje të i parashtroni, ju lutem që të merrni fjalën dhe t'i drejtoni me pyetjet që i keni. Hello to
to everyone. Artan Majiri from National Television. First of all, let me congratulate Mr. Parsons for the great work he's doing to support each Paralympic sports elsewhere in the world. His presence, as has been said, shows a lot for his support also to the small countries like Kosovo. Mr. Parsons, you had a chance to visit and to have meetings with different head of states here in Kosovo, Prime Minister, President. How you have achieved, or did you get any kind of presentation during the presentations? Their support, did they promise the support for this kind of community? Because we know that behind each of the successes for each of athletes, including para-athletes, stands a big support from the country, from the government, financially, in infrastructure and other fields. How do you see that from the meetings you had with them? Dhe pyetja tjetër është për zonin Emini. Si është këtë vizitë dhe çfarë mbështetje ka vetë 6 muaj jeni pranuar dhe mund të jetë një prej vizitave më të shpejta pas pranimit që ka bërë një kryesuesi, një federata apo një komiteti olimpik apo paralimpik. Si është një këtë përkraje? Want me to start? Okay. Well, thank you very much for your question. I think very productive visits in the sense of promising. Yes, they all show interest in keep supporting Paralympic movement in Kosovo and even expand the support that they give to the Paralympic movement. It was really interesting because they really understand, as I was mentioning during my opening remarks, what the Paralympic sport can do for Kosovo as a nation. So it's not only about, again, it's not only about success in the field of play, it's about what this success in the field of play can have as an impact into the Kosovo society, not only for persons with disability, of course, for them, let's say mainly, but also how this, because when you talk about persons with disability, you talk also about inclusion, but diversity. And diversity, as we say at the IPC, diversity is a reality. Inclusion is a choice. Diversity is there. Persons are different. No matter whether we like it or not, persons are different. Gender, ethnicity, race, religion, political opinion, persons with and without disability. If we want to include them in society or not, then it's a choice. And I think Kosovo has chosen to include them in society. And that's why I think they understand the role and the potential of the Paralympic movement here. Not to mention that by my side, we have a very strong leader, a female leader, that is impressing the whole of the Paralympic movement at the international level with her strong drive and dedication. Again, it's not by chance that I'm here visiting your country only 6 months after the recognition, the formal recognition. There is a reason for that, and one of the reasons is the potential, but another reason is the leadership shown by President Nyomza. But to answer your question directly, yes. I'm very impressed. I'm really pleased with what I heard from mainly the two leaders, for the Prime Minister and the President. Well, of course, we had meetings also with the Minister of Sport, Culture and Youth. So they have, well, promised, to use a word, to keep supporting, but also to expand the support. And this is something that we need, is also to expand not only the national government to support, but also the municipalities, because the athletes are there. The athletes are not only here in Pristina, the capital, they are in every municipality of Kosovo, so we need to engage the different levels of government as well. But it was a very good start. Faleminderit Artan për pyetjen. Vetë prezenca e presidentit Parsons e rikonfirmon përkushtimin dhe punën e përbashkët që kemi bërë së bashku me zëvendës presidentin, por edhe me kryetarët e federatave parasportive. Ka qenë një rrugë shumë e gjatë deri në plotësimin e kritereve në antarësimin e Komitetit Paralimpik të Kosovës në 2 organizatat më të mëdha botërore, por që përveç inspirimit, prezantimit, po ashtu edhe të shumë projekteve që ne veç për vizitën e tij sa ishte këtu, ne veç u dakorduam edhe për shumë bashkëpunime të tjera që do të fillojmë që nga nesër.
Kjo edhe njëherë është një përgjithësi shtesë, por edhe një moment historik, jo vetëm që ishte fizikisht presidenti Parsons, por edhe takimin me krerët tanë që të prezantoj edhe njëherë vlerat paralimpike kudo në botë, ku është një shembull i mirë edhe nga Komiteti Paralimpik Botror që i respekton vlerat humane të personave me aftësi të kufizuara dhe nuk ka asnjë dallim dhe nuk duhet të ketë asnjë dallim po ashtu edhe në Kosovë dhe po uroj që do të vije shumë shpejt edhe në garat tona parasportive që do t'i organizojmë në Kosovë dhe gjithë këtë besim që e ke nga ne, do të përkthejmë në rezultate, por edhe do t'i shkojmë çdo standard, çdo kriter që e kërkon paralimpizmi edhe respektim të drejtave të sportistëve me aftësi të kufizuara. Faleminderit edhe një herë, President, për gjithë këtë përkrajën e juaj. Po, urdhoni. Të prezentoni nga cila media jemi këtu. Alba Mirovci nga Radio Televizioni i Kosovës, pyetja shkon për zonjën e Mini, një urime për gjithë këtë sukses edhe tashmë dihet të gjithë sportdarësit puna juaj e palodhur që keni bërë deri në ndërkombëtarizimin e Komitetit Paralimpik të Kosovës dhe mbështetjen që keni patur dhe patyshim, siç u thatë më herët, vizita e zotit Parsons dëshmon edhe një herë vlerësimin e punës tuaj. Dihet që Kosova do të debutojë në lojrat paralimpike që bëhen në Paris. Na fol pak më shumë detare se po besoj që tashmë gjithë fokusi padyshim që është në shtrirjen dhe masivizimin sa më shumë të sportistëve, por na fol pak më shumë detaje rreth pjesëmarrjes së Kosovës atje, numrin e sportistëve dhe detaje tjera. Faleminderit shumë zonja Alba për pyetjen. Po ne jemi të përfaqësuar me 2 sportistë nga disiplina e atletikës. Padyshim që janë komisionet ato të cilat veç sportistët tanë në kalendarin e garave që janë do t'i dërgojmë që të bëhet edhe klasifikimi, por edhe kualifikimi i tyre nga komisionet përkatëse që ata i kanë rregullat dhe procedurat, por nga aspekti i përgatitjeve ne kemi marrë dhe mbështetje shtesën nga Qeveria e Republikës Kosovës, konkretisht nga Kryeministri Albin Kurti dhe Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit që t'i dërgojnë në kampe të ndryshme, por edhe mos të harrojnë që për shumë shikues, por edhe qytetar, dua t'i njoftoj që pajisjet sportive, sidomos të sportistëve nga disiplina atletikës, janë aq shumë specifike dhe një përgatitje në atë kuptimin edhe të transportit edhe të karrocave sportive që tek ne nuk ka në Kosovë, por që ato do t'i rregullojmë së bashku dhe me stafin ton, por që mbështetja nuk po mungon nga Komiteti Paralimpik i Kosovës, për krajën e kanë dhe do të kenë, dhe uroj që këta 2 sportistë do t'jenë inspiruesit edhe për shumë të rinj dhe të reja që të mirën me sport, e ta dhe presidenti Parsons medaljet janë të rëndësishme, por për neve si komitet normalisht që është aktivizimi i tyre në sport dhe nuk do të mbetet vetëm në pjesëmarrjen e tyre në lojrat paralimpike 2024, por edhe në shumë pjesëmarrje të ndryshme që do ta përfaqësojnë edhe sportistë tjerë nga disiplinat të ndryshme në Kosovë. Faleminderit. A ka dikush tjetër në ndonjë pyetje? Mirë. Më fal. Me qenë se, faleminderit Anton, me qenë se edhe zëvendës presidenti që ka qenë dhe promotor dhe është promotor i lëvizjes paralimpike që nga themelimi i Komitetit Paralimpik, dua t'ja jap fjalën që edhe nga perspektiva jo vetëm si zëvendës president, por edhe si sportist që ka qenë edhe që ende, por edhe nga përditshmëria që t'i tregoj sukseset, por edhe sfidat ditore në sport dhe kudo që edhe është një shembull, po ju them, i jashtëzakonshëm për punën e bërë deri tani, por edhe që do të vazhdoj. Faleminderit, presidente. I nderuari
zoti president I Komitetit Paralimpik Ndërkombëtar, me të vërtetë është kënaqësi e imja që sot jene në mesin tonë të nderuara media. Vizita e presidentit të Komitetit Paralimpik Ndërkombëtar pas 6 muajve që jemi pranuar në Komitetin Paralimpik Ndërkombëtar me të drejtat të plota, për ne këtu në Kosovë ka qenë edhe do të jetë një inspirim që të vazhdojmë punën që kemi filluar dhe me një vrullë edhe më të madh. Debutimi jonë në garat më të mëdha paralimpike, në Paralimpiadën që organizohet me 28 gusht, do të jetë edhe një sukses që me të vërtet për herë të parë të ngritet edhe flamuri I Kosovës në Paralimpiadën botërore. Por jo vetëm me aq, ne së shpejti do të fillojmë edhe si Komitet Paralimpik të mendojmë për ngritjen e kapaciteteve, pasi që ne në Kosovë kemi arsimin e kemi gjithë përfshirës, por si sta edhe presidenti I Komitetit Paralimpik Ndërkombëtar, diversiteti është realitet, por edhe vetë prezenca e fëmijëve me aftësi të kufizuar në gjatë orëve të edukimit fizik është realitet që ata faktikisht deri tash nuk po angazhohen në sport dhe gjatë asaj kohe ata duhet të pauzojnë. Komiteti Paralimpik Ndërkombëtar ka hartuar programin dhe këtë programe ka akredituar të Ministria e Arsimit të Shkencës dhe së shpejti të gjithë mësuesit e edukimit fizik do të trajnohen sipas atij programi që edhe ata fëmijë të përfshihen në sport dhe kështu mendojmë të ngritim kapacitetet dhe në paralimpiadat e ardhshme të kemi sa më shumë parasportista. Atëherë edhe një herë shumë një falënderim për kryetarin e Komitetit Paralimpik, presidentin, për ndihmën që na ka dhënë rreth pranimit, po edhe në mbështetjen edhe në inspirimin që na dha që do të na do të kemi përkrahjen nga Komiteti Paralimpik Ndërkombëtar në të gjitha fushat për ngritjen e lëvizjes paralimpike në Kosovë. Ju faleminderit. Faleminderit në kryetar. Para se me përmbyll, desha t'ju falenderoj edhe ju mediave, cilët keni qenë prezent dhe do të përqeni mesazhet cilët I morën këtu nga kryetari I Komitetit Paralimpik Ndërkombëtar. Në përmbyllje, shkurtimisht edhe një herë kryetari kisha kërkuar nga kryetari që një mesazh që ju do doni t'ia dërgonit jo vetëm media, por qytetarëve, atyre sportistëve cilët janë mshefur dikun edhe në shohin, në qoftë në telefon, qoftë në televizion, që do t'i motivojnë ata pak më shumë që të jenë pjesë e Komitetit Paralimpik dhe të bëhen sportistë që të na përfaqësojnë vendin në gara të ndryshme, qoftë lokale, regionale apo ndërkombëtare. Well, thank you very much for giving me that opportunity. I would like to, through the media, to speak with every person with disability of Kosovo to understand that, first of all, they have the right to practice sport. Sport is a human right. It doesn't matter your level. Not everyone can go to the Paralympics, not everyone can go to the Olympics. But to practice sport is a way of integrating into society, is a way to showing, maybe not to the world, but to your neighborhoods, to your community, that you can do more than what they think. It's probably the most powerful tool for inclusion, for health, for education, and just engage in sport at your local club. If your local club doesn't have a coach or a physical education teacher who knows how to welcome you as a person with disability practicing sport,
you can find out together. You can find ways. You can reach out to the National Paralympic Committee of Kosovo, all of its boards, the different national federations of parasport, so you can understand. We are building something here together, and it will take a few years so the full system here in Kosovo is, let's say, operational, from the National Paralympic Committees to the national federations to the different municipalities here. But it's a process, and we would like to invite every person with disability to go on this journey with us, because sport is one of the best activities that you can perform in life, because again, it's about integration, it's about health, it's about exercising your citizenship. And this is fundamental to us, to have great athletes with disability here in Kosovo, but above that, to have great citizens with disability here in this country. Thank you. Falenderoj shumë zoti Parsons, edhe një herë ju falenderoj shumë, na keni nderuar vërtet me prezencën e juaj. Ju falenderoj edhe juve media, por një falënderim i veçantë shkon edhe për kryetaren e Komitetit Paralimpik, për shkak se mos angazhimi i saj sigurisht që nuk do të ishte i mundur. Që do të thotë që me mishë me shpirt është angazhuar që të jemi deri këtu dhe sot pritet që të kemi rezultate, natyrisht e shpresojmë edhe të ardhmen. Edhe një herë ju falenderoj shumë, edhe unë nëse më lejohet një mesazh për juve mediat, që t'jeni çdo aktivitet ju ftojmë që ta ndiqni, çdo aktivitet të federatave, të sporteve, ta ndiqni, ti promovoni dhe ti transmetoni në televizionet e juaja dhe në mediat e juaja. Ju falenderoj shumë. Për kafe, jeni të ftuar poshtë, keni kafe, macchiato, çka doni. I just invited them for coffee, espresso, whatever. Mund të linte kaj lobby, ku doni, domethënë kafe